Zonja dhe zotrin përshëndetje dhe mirë se vini në 360 grad. Nardi Gjukelari, 42 vjeç nga Pogradeci, ditën e sotme ka humbur jetën pasi banesa e tij është përfshirë nga flakët. Ai jetonte i vetëm në katin e dytë të kësaj shtëpie, ndërsa në katin e parë banonte i vëllai me familjen. Një 42 vjeçar humbi jetën pasi banesa ku jetonte u përfshi nga një zjarr. Ngjarja u shënua rreth orës 6 në Vërdov të Pogradecit, ku viktim beti Nardi Gjukelari. A jeton të i vetëm në katin e dytë të kësaj shtëpie, ndërsa në katin e parë banon të i vëllai me familjen. Shikoj katin e dytë, kishte kaluar nga flakët lartë banon të vëllai dhe dhoma e tij ishte djegur komplet dhe dera jashtë kishte marrë flak me njëherë. E pam zbënim do të gjë për të shpotuar vëllain, morën fëmijët dhe dolëm jashtë, tha vëllai viktimës. Nikolin Gjukelari tregon se arriti të nxirrte nga banesa fëmijët dhe gjithçka tjetër brenda saj u shkrumbua duke lënë tashmë në qiell të hapur. Nuk kemi marrë dot as rrobat e fëmijëve, fëmijët i kemi nxjerrë zbatur. Kryefamiliari thotë se njoftoi shërbimin zjarfikës, por mjeti nuk arriti dot deri aty për shkak të ngricës në rrugë krijuar nga temperaturat e ulta. Me këmbë erdhën punonjësit për shkak të rrugës sepse kishin ngrirë rrugët dhe zjarfikse agjironte. Dyshimet janë shkak për zjarrin, mund të jetë bërë një shkëndijë elektrike pasi 42 vjeçari që mbeti viktim ngrohej me një kalorifer. Në njoftimin e policisë Pogradec thuhet, informacion paraprak më datë 18/1/2021 rreth orës 6 në fshatin Vërdov Pogradec, ka rënë zjarr në një banesë në katën e dytë së cilës jetonte i vetëm shtetasi në xh 42 vjeç, i cili përpasoi ka gjetur vdekjen. Grupi hetimor dhe shërbimet e zjarfikses ndodhen në vend ngjarje ku po punohet për të përcaktuar shkaqet e rënies së zjarrit dhe zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha thot se kryeministri Rama premtoi shëndetësi falas për gënjeu. Me anë të një postimi në rrjetet sociale, Basha shkruan se shëndetësia është në kolaps dhe shqiptarët paguajnë më shtrenjtë se çdo kush në rajon. Premtoi shëndetësi falas për të gjithë, por na gënjeu. Shëndetësia është në kolaps dhe shqiptarët paguajnë më shtrenjtë se çdo kush. Rama është dështim, ai duhet të largohet, shkruan Basha në postimin e tij. Shëndetësia, sistemi shëndetësor tjet falas. Andaj po vi nga mjekësia, po vi edhe kam paguar lek që po më dhem koka pra me. Nuk ka shëndetësi falas. Asi erdhe, nuk ka shansë dhe më hënë që këta të realizinë shëndetësi. Në gjithë s'kam kota në realizinë ma. Në që fresim që me 25 të nëshoj situatet. Ja, nuk ka realizua fare. Aja dhijet. Shëndetësia nuk është falas. Bile e në Europën. Faktet flasin që mjekësia s'është falas. Qa falas është? Kënë pos dhe lek, nuk vizitohesh, nuk operohesh. Se paguem me saqimet e kokës. Asi gjithë është falas. Shëndetësia në asë mënyrë një. Jo, absolutisht jo. Asi herë. Jo, harë, zero. Jo. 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 Jo, asë mënyrë. Ka mo shëndetësi falas. Ato s'pa dhe lek, ke mëru, ke mërdi. Ajo s'ka fillu, ti të vrash u realizu. Ajo por bëhet më keq. Ne do të rilindim Shqipërinë. Detajet e reja kanë dalë në dritë nga aksidenti i cili ndodhi ditën e djeshme në Tiranë me pasojë vdekjen e një vajze 10 vjeçare. Bëhet me dije se drejtuesi Alban Guri që përplasi me vdekje vajzën e mitur ishte në gjendje të dehur. Kujtojmë që ngjarja ndodhi dje rreth orës 12:30 në rrugën Njazimeka në kryeqytet. Ndërsa babai i 10 vjeçares tha se vajza ishte përdorur me gjyshen dhe se makina e kishte përplasur dhe ishte larguar nga vendi i ngjarjes. Alban Guri është arrestuar nga policia dhe ndodhet në paraburgim. Kanë kaluar 10 ditë nga zhdukja e 45 vjeçarit italian David Pacorelli. Në puk është gjetur e djegur makina tip Skoda, të cilën italiani e kishte marrë me qëra. Në makinë janë gjetur një orë e djegur dhe dy kocka, por nuk është gjendur trupi dekompozuar nga djegja. Biznesmeni Davide Pacorelli, 45 vjeç në Shqipëri, rezulton të ketë hapur një biznes në qytetin e Vlorës. Objekti është hapur prej datës 19 gusht 2020 në lagjen Pavarësia në Vlorë dhe ende nuk është e qartë nëse ka filluar ose jo aktiviteti tregtar, por sipas dokumentacionit të qendrës kombëtare të biznesit rezulton të jetë aktiv. Ndërsa përfaqësuesja Davide Pacorellit në Shqipëri është shtetësia Alda Dani. Kjo fundit është kontaktuar në telefon duke pohuar se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen. Ajo kërkoi që gazetarët ta lënë të qetë pasi e kanë shqetësuar gjatë kohë, ndërkohë që saktësoi se nuk ka qenë përfaqësuesja e shtetasit italian.
Pas mbërritjes në ditët e para të janarit, itinerari tim mësohet se ka qenë Rinas, Vlorë, Shkodër dhe më pas në Puk, aty ku edhe është gjetur e djegur makina tip Skoda, të cilën italiani e kishte marrë me qëra. Në makinë janë gjendur një orë e djegur dhe dy kocka, por nuk është gjetur trupi dekompozuar nga djegja. Policia dhe prokuroria Pukës janë duke hetuar mbi rrethanat e zhdukjes së tregtarit italian, i cili ka humbur kontaktet e gjurmët që prej datës 6 janar. Një nga pistat e hetimit mësohet se janë edhe problem që 45 vjeçari ka pasur me ortakët e tjerë italianë në biznesin e kozmetikës, ndërkohë që ky version nuk është provuar qartësisht. Dyshimet paraprake janë se zjarri në makinën Skoda ka rënë si pasojë një defekti elektrik pasi automjeti i marr me qira, ka pasur GPS dhe jepte itinerarin e lëvizjes dhe defektet që mund të shfaqte makina. Prifti katolik në Lezhë, Koço Kapitani, është dhunuar fizikisht nga punonjësi i rrugës në një video të publikuar nga mediat, duket si një punonjës si një firme që pëndërton një rrugë në lagjen Gura të qytetit të Lezhës, qëllon me një send priftin e moshuar. Kryetari i FRPD-s në Lezhë Albert Loçi ka denoncuar një rast të paprecedent të ndodhur në qytetin verior. Ai ka publikuar videon ku shihet se si punëtori i firmës së kontraktuar nga Bashkia Lezhë ushtron dhunë ndaj një qytetari. Fillimisht në postimin e tij ai shkruan se burri që u dhunua ishte prift, por më pas kisha ortodokse e mohoi duke sqaruar se personi në fjalë ishte qytetari thjesht dhe besimtar. Sherri ka nisur për shkak të punimeve që bëheshin. Më pas kjo u korrigjua edhe nga kreu i FRPD-s në postimin e tij. Sherri ka degeneruar deri në përdorimin e një shufre hekuri, siç duket edhe në video. Vetë përfaqësuesi i kishës, Koço Kapitani, ka folur në lidhje me këtë situatë. Kishë ardhur ai ekskavator i madh, edhe po i binin betonit në themel. U ndolla, edhe thash, mos i bini mure thash në themel, sepse dëmtohet objekti. Ky punëtori, tash kishe lopatën në dorë, unë tani kisha shkopin që zbrisha nga shkallët poshtë në shkop, ai njëtë më rëmbjerë shkopin nga dorë dhe rashpandjenja, vajtëm në polici, dhe në polici nuk mbajti qëndrim korekt policia, për këtë jam i indinjuar jashtë zakonisht. Jo fale, jo bëna, jo ata. Ore zotri i thashtë të gjo, mu kam bërë deklarat me shkim, po në polici e kam bërë, e kam falu. Nga ana e policisë ende nuk ka asnjë reagim zyrtar edhe pse kjo ngjarje ka ndodhur 4 ditë më parë. Të njëjtën gjë edhe kreu i FRPD-s e kishte cituar në përshkrimin e tij në postimin në Facebook. Institucionet heshtin, drejtësia fle gjumë, ndërsa Bashkia Lezhë e ka mendjen të vjedh qytetarët e saj, shkruan Loçi. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta ka vizituar sot Vlorën ku i ka siguruar qytetarëve atje se rruga e Selenicës do të ndërtohet dhe se qytetarët nuk duhet të penalizohen më nga arroganca apo nga korrupsioni. Duke folur për zgjedhjet e ardhshme të 24 prillit, Meta tha se duhet të ketë në garë fytyra të reja dhe të pastra dhe që kandidatët të jenë pa probleme me dekriminalizimin. Presidenti Ilir Meta ishte sot me banorët e zonës së Selenicës për të informuar qytetarët për punën që ka bërë dhe këmbgulin e tij për ndërtimin e kësaj rruge. Meta tha se është hequr në mënyrë jo transparente një pjesë e fondit për ndërtimin e kësaj rruge. Në vazhdimësi, sikurse ju besoj keni ndjekur edhe i debat të pa kuptim të nisur nga Vlora publikisht nga ana e kryeministrit, lidhur me një pretendim si kur presidenti blokonte një projekt infrastrukturor Vlorë-Orikum, duke u përqendruar edhe një herë tek thelbi i gjithë debatit pa kuptim, kemi vënë re, prandaj ishim edhe sot në Vlorë, jo vetëm për të takuar edhe një herë me përfaqësues të komunitetit të Selenicës, por për të takuar edhe me përfaqësues të komunitetit të Radhimës dhe të gjithë burgut nga Vlora deri në Orikum, dhe pikrisht u vënuam pak për shkak të takimit që patëm me këta përfaqësues në Radhim. Kemi vënë re disa çështje që do të donim të ndanim edhe me ju dhe pastaj ju mund të bëni pyetje më konkretisht kryesisht për këtë çështje, por edhe për një çështje tjetër që ju mund të keni interes. Së pari, lidhur me pretendimin që kanë banorët e Selenicës, ai është më së drejtë për anullimin e investimit të ndërtimit të aksit peshkëpi Selenicë, pasi pikrisht
në kundërshtim. Jo vetëm me premtimin, jo vetëm me marrëveshjen e miratuar dhe me përmbushjen e detyrimeve të kuvendit dhe të qeverisë. Kemi një heqje të fondeve në mënyrë jo të ndeshme dhe jo transparente. Në 24 orët e fundit janë kryer 2433 testime dhe kanë rezultuar pozitiv. 292 qytetarë janë shëruar 417, duke e çuar numrin të shëruarve në 20870 që nga fillimi i pandemisë. Aktualisht në 4 spitalet COVID po trajtohen 282 pacientë, 25 në terapi intensive, nga të cilët 6 pacientë janë të intubuar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka bërë me dije shifrat e fundit sa i takon situatës së koronavirusit në vendin tonë. Në 24 orët e fundit janë kryer 2323 testime dhe kanë rezultuar pozitiv 292 qytetarë. Rastet pozitive të konfirmuara janë identifikuar në këto bashki: 97 raste në Tiranë, 22 në Fier, 19 në Vlorë, 16 në Lushnjë, 11 në Durrës dhe Lezhë, 11 raste në Kamës, 9 në Elbasan, 8 në Berat, 7 në Kavaj, 6 në Shkodër, 5 në Tropoj, Saranë, Delvin, Prenjas, 4 raste në Kurbin, Rogozhin, Mallakastër, Tepelen, Divja, Gramsh, 3 raste në Kruj, Mirdit, Librazh, Gjirokastër, Malsi e Madhe, Bulqiz, 2 raste në Matë, Përmet, Dibër, Kuqov, 1 rast në Korç, Has, Puk, Skrapar, Poliçan, Këlcyr. Fatkesisht, me gjithë përpjeket e mjekëve, 4 qytetarë nuk e kanë fituar betejën me COVID-19, një nga Durrësi, një nga Kavaja, një nga Rogozhina, një nga Mirdita të moshave 39-66 vjeç. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllime familjarëve të ndjerëve. Në 24 orët e fundit janë shëruar 417 qytetarë, duke e çuar numrin e shëruarve 20870 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në 4 spitalet COVID po trajtohen 282 pacientë, 25 në terapi intensive, nga të cilët 6 pacientë janë të intubuar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u drejtohet qytetarëve të mos neglizhojnë asnjë shenjë të sëmundjes dhe të kontaktojnë për çdo dyshim mjekun e familjes për të kryer testimin, si dhe për ndjekjen dhe trajtimin ambulator në banesë. Telefononi linjën e gjelbër 0800 20 20 për të mësuar mjekun tuaj të familjes dhe për të kontaktuar me ta. Gjithashtu telefononi numrin unik 127 i urgjencës kombëtare. Mund të telefononi kur dyshoni se keni shenja të sëmundjes dhe duhet të kryeni testimin për COVID-19 apo nëse keni nevojë për trajtim të specializuar spitalor në spitalet COVID. Në nisje të javës së dytë të vaksinimit, e cila ka vijuar sot me 42 mjek dhe infermier personel shëndetësor në pavionin COVID të pediatrisë, ku trajtojnë fëmijët e prekur nga koronavirusi, ka qenë e pranishme për inspektime dhe ministre e shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Sot ka nisur java e dytë e vaksinimit anti-COVID me personelin shëndetësor të pavionit COVID të pediatrisë, aty ku dhe po trajtojnë fëmijët e prekur nga koronavirusi. Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu ka ndjekur nga afër në Air Albania Stadium vaksinimin e personelit shëndetësor, nga ku deklaroi se do të vijohet me vaksinimin e kombinuar sipas planit kombëtar të vaksinimit anti-COVID. Sot po vaksinohen 42 mjek infermier të spitalit COVID të pediatrisë. Përgjatë gjithë javës së shkuar, ku ne kemi filluar planin tonë të vaksinimit, me vaksinimin e mjekëve, infermierve dhe një pjesët e epidemiologve të Tiranës, Durrësit, Krujës dhe disa qyteteve për rreth, kemi arritur që në total, për vetë javën e parë, të vaksinojmë së bashku me sot, eksaktësisht 427 mjek, infermier, epidemiolog, të cilët janë në vijën e parë pra të ofrimit shërbimit. Ajo theksoi se vaksinimi do të vijojë duke u intensifikuar jo vetëm për personelin e spitaleve COVID, por edhe për linjën e parë të mjekëve në shërbim të urgjencës dhe reanimacionit, edhe për vaksinimin e kombinuar me të moshuarit në shtëpinë të moshuarve. Manastirliu deklaroi nga qendra e vaksinimit në Stadium Air Albania se përveç kontratës me Pfizer pritet këtë javë një përgjigje nga COVAX për kohën e lëvrimit të vaksinave të para. Do të vijojmë siç e kemi thënë, me vijimin pra të administrimit të vaksinës sipas planeve tona, qoftë për sa i përket marrëveshjes me Pfizerin dhe gjithashtu dhe marrëveshjes me Covaxin, do të kemi një informacion të detajuar për lëvrimin e dozave të Covaxit, shpresojmë brenda kësaj jave për të vijuar pikërisht edhe me planin ton të vaksinimit për kategoritë e riskuara që janë mjekët, infermierët, por gjithashtu edhe me vaksinimin e kombinuar, duke vijuar me
të moshuarit mbi 75 vjeç. Profesori Georgina Kuli dhe stafi pavionit COVID në pediatriu vaksinuan sot kundër COVID-19, si dhe infermierët e spitaleve COVID. Ministri i Shëndetësisë falënderoi personelin shëndetësor për punën e bërë dhe sakrificën këtë muaj, duke theksuar se do të vijohet me vaksinimin e tyre për të qenë më të mbrojtur nga ndaj riskut të infektimit nga COVID-19. Hasbije Qazim Noka janë një çift pensionistësh të cilët janë në luftë me pandeminë dhe nuk kanë marrë asnjë ndihmë nga shteti. Të gjitha vizitat ata i kanë kryer me lek borxh, kështu janë shprehur përballë ish deputetes së Partisë Demokratike, Oriola Pampuri. Unë quhem Qazim Milaim Noka. Kam vujt një smundje prej 3 muajsh. Këto vizitat që kanë qenë fillim e marrim i kam vënë privatisht. Kemi marrë lek borç me gjithë plakën. Njoni merr 70, tjetër 80.000 lek pension. Sa ju ka kushtuar në total ilaçet që keni marrë ju dhe për zonjën për COVID? Me të thonë të drejtën ka shku te pesa përpjet. Sa pesë? 5 milion. Dhe ku i keni gjetë këto? Thati keni marrë borç. Por zotën borxhi. Gjithë këto shteti nuk ka qenë fare për zonjën. Absolutisht, absolutisht nuk. Asnjë paracetamol më të vogël nuk e kemi marrë për shtetin. Ndërkohë që pensionet tuaja thotë janë 70, 75 merr plaka, 80 merr unë. Dhe kjo ka qenë kreti historia me oksigjen. Me tona xhona, domethënë është bos shtëpia spital, ha, spital. Gjithçka ne keni përballuar me lekët juaja? Gjithmonë me të një lekshi. Me po është një thes, ha. Shif. Si. Një thes me analiza që të gjitha janë kanë kushtuar një marë në parë. Valla, kanë shku një marë, një marë. Bebe ata të dikin, unë njerë, ja di, shqyqirë zotit ma që nga ka falë jetën, ilaqet, ja, ilaqet. Ilaqet i kena borç. I kena borç. Sot që keni lërë akoma parat që keni shpenzuar me? Absolutisht, absolutisht. Nuk në dalën qaj në blije. Logarit një pension në 70-150.000 lek, që do bëjmë 150? Jo më të përbalosh ilaçet. More për çaj nuk del, jo për kafe, çaj, sikur ta vesh çaj. Edhe kjo ka qenë kredi historie, po shiqim. Këtë kemi qenë shtëpi, njerëj. Ju falenderoj shumë. Ju uroj shëndet. Faleminderit shumë. Që e kaluat këtë. Kreu i FRPD Belind Këlliçi ishte në kombinat nga ku ka denoncuar propagandën e kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Veliaj u ka premtuar banorëve se përpara vitit të ri të gjitha inertet e pallateve do të ishin pastruar dhe do të hidheshin themelet e saj. Sot e kësaj dite gjendja është e miruar. Sot jemi në kombinat. Aty ku vetëm para një muaji Erjon Veliaj, kryetari i Bashkisë Tiranë, gënjeu gjithë qytetarët e Tiranës, por në veçantë kombinatit, duke thënë se brenda vitit të ri, brenda 31 dhjetorit, të gjitha inertet e pallateve për të shëmbur do të ishin pastruar dhe do të fillonte hedhja e themeleve për lagjen e re dhe të bukur të pagzuar kombinat. Se kush gënjen, e shihni vetë me sytë tuaj. Realiteti sot është ky dhe po shkojmë drejt fundit janarit. Para datës 31 dhjetor, ne do t'i likuidojmë gjitha dhe të fillojmë edhe themelet këtu në kombinat. Pas rreshjeve të shiut që shkaktuan përmbytje në shumë qytete, java që lan pas ka sjell në vendin tonë temperaturat më të ulta dhe rreshjet e para të dëborës. Sipas meteorologëve, përmirësimi i motit pritet vetëm pas së mërkurës, teksa parashikohet se prej të entes do të rikthehen rreshjet e shiut dhe temperaturat do të rriten. Shërbimi meteorologjik ushtarak ka bërë një njoftim për parashikimin e motit për javën e ardhshme. Sipas njoftimit ditët e para të javës do të ketë mot të qëndrueshëm por me temperatura të ulta. Nga mërkura parashikohet shtimi vranësirave si dhe rreshje shiu të her pas hershme me intensitet ullët. Temperatura do të pësojnë rritje duke mbetur në vlera negative vetëm në zonat malore. Ndërsa gjatë fundjavës pritet të ketë erë të fortë dhe intensive me drejtim nga kuadrati jugut problematik në zonat luginore dhe përgjat vijës bregdetare duke u shoqëruar me valzim të forcës 5 deri në 7 ball. Njoftimi plot i shërbimit meteorologjik ushtarak. Përshëndetje nga shërbimi meteorologjik, po ju njohim me parashikimin e motit për këtë javë. Duke bërë një panoramë të përgjithshme rreth parashikimit për këtë javë, ajo që vjet re është moti me luhatjet e tij.
Më konkretisht, ditën e nesërme, moti parashikohet të kthjellët dhe jacart me temperatura në vlera negative në orët e mëngjesit. Mëngjesi i javës sjell ndryshime si në fushën termike ashtu dhe pranisë së rreshjeve. Nga mërkura parashikohet shtimi i vranësirave si dhe rreshje shiu të erëpashershme me intensitet ulët. Temperatura do të psojnë rritje duke mbetur në vlera negative vetëm në zonat malore. Ditën e njëjtë do të mbeten prezente vranësirat si dhe rreshjet e shiu të erëpashershme me intensitet ulët deri dhe mesatar në veri dhe jug. Në lartësitë mbi 1000 metër në zonat malore e rreshje të dobta dëbore. Dita premte parashikohet me rreshje shiu të erëpashershme me intensitet deri mesatar. Në lartësitë mbi 900 metër në zonat malore e rreshje të dobta dëbore. Për të theksuar është dita e shtunë pasi parashikohet me rreshje shiu të vazhdueshme me intensitet mesatar, ndërsa në zonën e veriut dhe ato jugore rreshjet e shiu do të jenë me intensitet të lartë. Në lartësinë mbi 500 metër në veri, veri lindje dhe lartësitë mbi 800 metër në juglindje rreshje të dendura dëbore. Dita premte dhe shtunë pritet të ketë erë të fortë dhe intensive me drejtim nga kuadrati i jugut problematik në zonat luginore dhe përgjatë vijës bregdetare duke u shoqëruar me valzim të forcës 5 deri në 7 ballë. Gjatë fundjavës janë gjobitur nga policia e shtetit 1307 qytetarë të cilët thyen masat anti-Covid, ndërkohë 1303 të tjerë janë konstatuar duke lëvizur pa maska. Gjatë fundjavës janë evidentuar dhe ndryshkuar 1303 qytetarë që janë konstatuar duke lëvizur pa maska të mbrojtëse. Gjatë kontrolleve janë shoqëruar në ambientet e policisë në të gjithë vendin 13 shtetas që nuk kanë pranuar të tregojnë punonjësve të policisë dokumentin e identifikimit, të cilët pasi kanë paraqitur dokumentin e identifikimit, janë ndryshkuar me masën administrative 3000 lekë të reja dhe më pas janë lënë të lirë. Gjithashtu shërbimet e policisë kanë evidentuar një subjekt që ushtronte aktivitet me kundërshtim me protokollet e sigurisë. Për administratorin e këtij subjekti është vendosur masë administrative 1 milion lekë. Njoftimi i policisë. Shërbimet e policisë vijojnë kontrollin në të gjithë vendin për të monitoruar zbatimin e masave anti-Covid. Gjatë fundjavës janë evidentuar dhe ndëshkuar me masë administrative 1307 qytetarë që nuk kanë zbatuar masat për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Strukturat e policisë, krahas përmbushjes së detyrave funksionale për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e paligjshmërisë, kanë vijuar kontrollet në terren në të gjithë vendin për të monitoruar zbatimin e masës dhe parandalimit të përhapjes së COVID-19, mbajtjen e detyrueshme të maskës mbrojtëse, e cila është detyrim për të gjithë qytetarët që në momentin që dalin nga shtëpia. Si rezultat i këtyre kontrolleve gjatë fundjavës në të gjithë vendin, patrullat e policisë dhe ato të policisë rrugore kanë evidentuar dhe ndryshkuar me masën administrative 3000 lekë secili 1303 qytetar që janë konstatuar duke lëvizur pa maskat mbrojtëse, të cilët pasi kanë paraqitur dokumentin e identifikimit janë ndryshkuar me masë administrative 3000 lekë të reja dhe më pas janë lënë të lirë. Gjatë kontrolleve të ushtruara në subjekte të ndryshme, shërbimet e policisë kanë evidentuar një subjekt që ushtronte aktivitetin në kundërshtim me protokollet e sigurisë. Për administratorin e subjektit është vendosur masa administrative 1 milion lekë. Gjithashtu gjatë kontrolleve të fundjavës kanë konstatuar 3 qytetarë që lëviznin në rrugë gjatë orarit të ndaluar të lëvizjes pa arsye të domosdoshme, të cilat janë ushkuar me masa administrative 100 mijë lekë të vitra secili. Policia e shtetit krahas punës për parandalimin, evidentimin dhe goditjes së paligjshmërisë, sigurimin e rendit dhe qetësisë publike, do të vijojë punën për monitorimin e zbatimit të masave anti-Covid në të gjithë vendin. Në këtë kuadër, policia apelon për të gjithë qytetarët që të zbatojnë me rigorozitet masat anti-Covid. Të nderuar shikues, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur. Programin e zjarrit televizion do të keni mundësi ta ndiqni në kanalin 9 në Vodafone, në Tring Digital, si dhe në livestream zjarr.tv. E ju urojmë shikim të këndshëm.